Sa t'jem gjallë në këtë, nuk ka përcen kërkush. Mirë pra, na po ecim ale. Po të kallzoj që jem pak larg prej këtuhit. E për qata ki kujdes. Ai ka besim tënë. E unë punoj me urdhra t'tij. Jo, me lje pej goje ti. Amo te une nuk të shiten këtu rrena. Veç kur e kom ni krismen, dola në oborr. E pash Beqirin të vramë mi duvar. Tash merri edhe çoj atje te kërshi i vogël. Kallzon Alia, ku janë ato tjerat ça t'i lënë edhe këtu. U bo kapedan. Ama na duhet me punu ditë e natë për me e gjetë shpihunin që po punon për ta. Se ai ka me na bo dame hala ma shumë. U bo mirë që dul Beqiri që i ki pa bo shejat nëpër lisa. Drejt me thonë jam kon tut që po del ti. Qysh? Muj, a i kallzove lajmësit me hap nëpër popull që na kem vra Beqirin? Po kapedan, bile qaq mirë e kum hidhi sa që krejt kanë me besu. Veç kofshi me vjedh naj pulë, haj ni pulë. Po me pas kon ashtu, ish vra te koçaku e jo në duvar. Sadri! E moj nomë. Baci Xhafer ka thonë, mos i shti durt në hi, se ka gocat m'luta e t'i susin gishtat. Ma shumë u bona marak për ty, se sa që u lodha me punë. Po Xhafer te ke zgat nejnë me ato çikët. E s'ka na ke pru prej atje. Plot duqet me libra, edhe dokumenta t'komitetit. Ti ja? Po vlla punë o ba. Çka ka të re? Puna u bo keq, o Xhafer. Pse çka u bo? Mehmeti u kon te unë. Mehmeti? Ama dashninë e vërtetë nuk del gja që e ndalon. Se dy zemra që duhen i nimon edhe Zoti. Ha. Që erdhën qikat, se sot tanë ditën s'ke mujtë me bo rahat diçka. Janë t'reja moj gru. Janë t'reja munën me gabu. Po s'ju ka bo keq shqiptarëve ai, se ndryshe nuk t'jepin grada, the. E, boga mi, mirë po bën që po përmen qata çikën. Unë pe shoh, po shëtitet udhëve me atë çikën e Mehmetit edhe djalin e Xhaferit. Ai ku ma me lu me më mshef prej meje, ti me Dalinën më një mshef prej meje, se nuk më doni. Kush e do Feridën, Feridën e do veç baba Xhafer. Veç me pas mujt m'ja gjet Ajkunës një vend të mirë, dikur m'u feju, mirë ish kon. Pa hajde këu kallzo. Kallzo se nonat gjithmonë e morrin vesh të parat. Rren kuft. Kurrë gjaku nuk bëhet ujë, o bir. Këta e din gjithkush more, se nuk ka qysh bëhet gjaku ujë. More une nuk i kum hangër fjalët, ama nuk e kum ditë që vllavi e kish pas sytë edhe Xhaferit. Nuk e di sa lidhet kjo, veç Osmanin e kum pa tu bo bash se si shenjë e polica. Nuk e di kush e ka vra. Po ai që e ka vra, po thom bash i lumt dora. Se ai që e tradhton shpinë e vet, ai plumbin hak e ka. A po të kujtohet atë ditë kur më ke pa tu i bo do sheja me sakicë në mal? Po more qysh nuk më kujtohet. Njëme Dalin, a i shihjeshëm se ti e ke pa? Pi marrën e do xhanar pa bo shumë zhurmë, e po shkojmë për rrethojmë venin. Ec Osman. Ec po të them. E këto dallavere shitja tjetër kuj. A more vesh? Ai kaçaku që po ban roje është vetëm. A je i sigurt që është vetëm? Po, shumë i sigurt. Besa as ti nuk mundesh me m'tut mu me xhanar, o Xhafer. Të koftë udha e morë. Veç mundesh me shku. Pa ma mirë me vra shqiptarët, a me vra xhanarët tu. Ama dhe mujnë me na tradhtu, ose me dezertu. Ma mirë me marrë njerëzit tonë. Ner të madh ka bo kapetani. Po i ruj librat shqip. Aty është e ardhmja e popullit tonë. Këto kanë vleftë ma shumë se jeta jem. Edhe pse vallahi një mene po më thotë që mos me shku. Amo, ka thonë që me thy udhën është keq. Jo nuk pe thejmë udhën. Na dalë për hajë kjo punë. Tash jena afru te veni, që edhe roja ku po duket, a pja sheh plisin. Po pe shoh. Po shko. Urdhnoji xhandarët edhe ushtarët le të rrethojnë venin.